E dyta është që do kishte qenë më mirë që një fondacion serios, siç është ky i dalë nga Fondi Amerikan Shqiptar i Zhvillimit, që ka dhënë prova të mira për mënyrën e re të administrimit, siç është pazari i ri i Tiranës, në hyrjet në pazarin e vjetër të Korçës, muzeu Marubi në Shkodër, të jepën dhe ato një formë të re administrimi, se sa një formë që duke sikur është importuar nga jashtë në mënyrë artificiale. Në këtë rast ne do kishim qenë më tepër për një fondacion me të vërtet publik, realisht ishte publik, të zbatohesh jo në Butrint, ku është thesari arkeologjisë shqiptare, pra është një park i cili vetëm nga biletat sot jep 2 milion euro në vit, do ishte mirë të ishte marrë për shembull parku arkeologjik i Leshës, të bësh një investim real në këtë park edhe të jepesh një mënyrë e re administrimi. Unë dua të them edhe një herë që veprimi është novator, mënyra e re administrimit është e mirëpritur, siç e ka dhe edhe ligji për monumentet e kulturës dhe muzeet i vitit 2018 që ka parashikuar këtë mënyrë administrimi. Rruga për të arritur atje mund të ishte më e shkurtër dhe më e pranueshme nga opinioni, sidomos nga opinioni shkencor shqiptar. Nuk do ketë ndërtime në Butrint, unë besoj këtu kemi një egzagerim, pra ajo që ka ndodhur është që në dispozicion të këtij parku të administruar pra nga një fondacion është bën vetëm zona arkeologjike, jo zona Ramsar, e mira ishte të ishte gjithë, ishte dhe zona Ramsar. Zona Ramsar është funguar dhe këtu ka hapë një diskutim që s'ka të bëjë me problemin, pra heqja një pjesë të që është pranë manastirit të zonës Ramsar për t'ju dhënë dispozicion ndërtimeve nuk ka të bëjë me projektin e fondacionit Butrinti. Dhe ajo që do të theksoja është nuk kishim nevojë të bënim një fondacion të ri, sepse fondacioni Butrinti ekziston pikërisht me firmën e kryeministit sotëm, kur ishte ministri i kulturës, kam idenë që duhet jetë viti 2004, pra është një fondacion që i mbi vihet një fondacion ekzistues.